Uroni asë njëherë vunën jo, një mesaj në këtë mëngjes. Ka ndodh një putje zjarë, Big Brother, ma në fond kemi putje në parë në Big, edhe prej dy personave që se kemi prit. Ato ka shtu fix prej personave që asë nuk në ka shku mendja, po asë edhe në një pjesë që nuk në ka shku mendja tjetër, për shkak që gjatë asaj kohë, për zhvilloj Darka e të nominuarve, dhe gjithë ishin sy e vesh të këtë Darka, ndërsa romanca për ndodhë të brenda shtëpisë. Dhe pikërisht ishte një puthje pasionante mes vullnetit dhe gresës, cilën për gjithë ata që e kanë humbë këtë puthje, juftoj me ndjek tash. Hajde! Se pari jam ohoj gol në Arditnika, por me top. Me vlani eksperiencë njëtë. Të një! Ja, ja. Qështë do të me ba? Po. Bre. Dovi funcția partii grave. Gresa mă la hagi Wi-Fi, mai e normal, mă. Pașa, Allah, legendie. Bravo! Morë. Na të këshyrë kështo. Ne title thata, është interesum kështë title thata. Unë nuk jam smut, kështë dënë. Jo, jo. Nuk jam. Po title thata mos me dalë mo, pish pish. Po të dyke, pështem si dijet ku e fiton puthjen. Po vish mas një e merë edhe të gripen. Anë si mu puth.